Po, Gëzimi i Rusisë. Gëzimi. Dy këngët janë të inspiruar prej asaj samplës, domethënë asnjë unë se kena vjedh. Që dy gjysën e bitit e ki shkry, o vëden. Nëse kjo ka shti ojkën atë. Përshëndetje, Urban FM, jeni me mu Lurën edhe me Adin, kena me kallëzu që tash beat breakdown të Kush o këtu. Ti kush o këtu, kush o këtu, kush o këtu? Featuring Ledri, unë MC Kresha, Lumi, Vistajna, ku. Okej. Yep. E kena nis me një bas, se e kena nis me një sample, se se kom qëtu për momentin, po u dash një godhe një herë, që kjo kom basi. Luro i ka bo notat. Luro got the keys. Pastaj e kena përdor një sample të një vajzës që thot veç kush o këtu, kush o këtu. Pastaj some drum loops, I think. E kena bo faktikisht, edhe. Kena bo. Po, Simple. Po. Edhe Kiki për më do këtë është. Po. Një sound që që dojnë të se veç sound. Që kjo është. Si synth, si late synthit, i kontaktit, a? Some hi-hats. Tash për se ndo hats, Atje. Open hats, snaring, percs, shumë groovy. Edhe një farë sistem diçka. Yes. Paka shumë kështu biti, veç mas tajna nalën edhe i të sende gjatë rrugës. Që zhëbat, ajo ka nga ati tipit, Rosa që u kunoj, Whatever, se di. Po, ka ndodhë që ashtu të farë probleme që kanë mënu që e kena vjedh, po na kena bo që një vjet e gjys këtë kongë. Samplin që e kena use na, që nuk e kena use në fakt, veç e kena bo njejt. Faktikisht ajo kun me një farë faqe të Instagramit, Po, sample this që ta qesin. Po, edhe e ka qitë do me thonë që e faqe sample this, do me thonë ato ka mujt me marrë Edhe na kena bo që na ka thonë aj. Kush do, po, Sample e kena kush do zënë të sample, edhe ka mujt me bo, edhe na e kena marrë faktikisht unë ja kom qu një shokit të Adit, edhe mas nena, aja ka qu Adit edhe veç kur jam kthy në studio, e kom pa që Adi veç gjysën e bitit e ki shkry, o vëden. Nëse kjo ka shti ojkën atë. Po kejtë që ato semplat e njëjta që janë qatë kongën e që ati tipit se s'pja harroj edhe emrin që Po, e ka, filoni. Që është kogja Gëzim. i famshëm, ha, Gëzim e që ka është pas, diçka, po, Gëzimi i Rusisë. Gëzimi, edhe ai e kish përdorur sample e njëjtë, do me thonë atë sample na e kena hek ketë, e kena bu bitin pak Janë a the same shumë notes, tonin, po, same notes, edhe pak a shumë ajo ka që aty basi, pushu tu, po, diçka diçka resi, thot, Qashtu, që to notat basit është janë shumë të common, cilën apo dhe mundesh me një plot dy këngët janë të inspiruar prej asaj samplës, domethënë asnjë unë se kena vjedh. Sidomos na me ja vjedh atij rusit Gëzimit, Është që mirë s'bohet fjalë hiç. me sqaru këto sene se dyqys art of sampling u kon prej apo den prej çek U se sa zbulu një i popi, pra, apo den the art of sampling, Kështu ashtu është që vërtet. me samplerat nuk është me vjedh, është veç një rekreim i jote, edhe unë jam 100% i sigurt se Edhe me kry punë ma shpesh. Mos me lodh trunin. Po dhe ti është të e një që ashtu që atë sample edhe ja jap drum loopin tëna, ritmin tëna, që apo di aranzhimin tëna edhe që ka dhënë një këngë shumë e bukur se kush o këto, dhe që është Hiti Shumë keq, 2025 edhe po. 6. Ja. Që ka që kena, pëse që muj më shtu diçka ma shumë.